Përshëndetje të dashur nxënës. Në kuadër të fushës kurrikulare Gjuhët dhe Komunikimi, Gjuha Shqipe 9, njësia mësimore që do të trajtojmë sot për ju është funksioni gramatikori për emrat të palakushëm. Rezultatet e pritura që synojmë të arrijmë nga kjo njësi mësimore janë identifikojnë funksionin gramatikor të fjalëve të palakushëm. Të dashur nxënës, në tekstin vijues që kemi këtu, kemi përdorur disa emra që nuk kanë asnjë veçori gramatikore. Për shembull, për emri qka, qka do t'i thuash ati, për emri që, për emri qfar, për emri lidhor që, për emri qfar, qka, e kështu me radhë të gjitha, që këtu janë ndaluar për mes ngjyrës së kuqe. Pyetja që shtrohet këtu, cili është funksioni gramatikor i këtyre për emrat palakushme, pra funksioni tyre gramatikor që gjimtyr fjalie. Shpjegimet do t'i japim në vazhdim. Ka dy mënyra praktike për të identifikuar funksionin gramatikor të fjalëve të palakushme. E parë, kthimi i fjalës pyetëse në fjali dëftore si variant bazë fjalës, dhe e dyta, që lidhet me këtë të parën, zëmënsimi për emrit palakushëm me një emër a për emër të lakushëm. Pra, prap e shtrojmë pyetjen e njëjtë për emrat pyetës që, qfar, qka, të përdora në këtë fjali, cili është funksioni tyre gramatikor si gjimtyr fjali. Në shembullin e parë, që diskutuar në mbledhje, cilin funksion gramatikor kryen funksioni që, funksioni shkurtër që, pyetës, nëse do ta respektonim rregullën që e dham, në mbledhje u diskutua që fjalia do të ishte jo gramatikore, apo qfar qka, atëherë zbatojmë rregullën në vijim, që për emri palakushëm, për emri pyetës praj palakushëm, duhet të zëvendësohet me një emër, apo për emër të lakushëm, të përcaktojmë rasën e ti, dhe pastaj të dalojmë funksionin e tyre gramatikor si gjymtyr fjalie. Pra, nëse që diskutuar në mbledhje, do të zëvendësonim me në vend të që propozimi, ideja, çështja u diskutuar në mbledhje, dhe emrat, propozimi, ideja, çështja janë në rasën emrore, atëherë del se rasa emrore është rasa kryefjalës, dhe nxjerrim si përfundim se lidho për emri pyetës që kryen funksionin e kryefjalës. Ne mund përdorim edhe shprehjen pyetëse cila që u diskutua në mbledhje, vetë pyetja cila është rasa emrore, rasa emrore rasa kryefjalës, dhe vijmë në të njëjtin përfundim se për emri pyetës që është në funksion të kryefjalës. Sigurisht të dashur nxënës do të ishte ideal shpjegimi, do ta quhim shkencor si quhet që diskutuar në mbledhje, folja me ndërtim psor me përdorim jo kalimtar, kërkon një kryefjalë dhe jo një kundrin, sepse kundrina nuk është karakteristike foljeve psore apo foljeve me përdorim jo kalimtar. Por, ideja e tillë për shpjegimin e funksionit gramatikor për emrave të palakushëm, që çfarë çka, sigurisht është një ide shumë e thjeshtë, një ide që mund kuptohet lehtë përmes së cilës ne do t'i dallojmë funksionet gramatikore të fjalëve të tilla të palakushme, qofshin ata për emra apo edhe ndonjëherë ndaj folje pyetëse. Këtu kemi marrë një numër shembull, shembujsh ku ne duhet të identifikojmë funksionet tyre gramatikore. Shkojmë me radhë, gjithnjë duke i zbatuar rregullat që dhamë më sipër. Që janë këto bubullima armësh? Pra e kthejmë fjalin pyetëse në fjali dëftore. Këto bubullima armësh janë në vend të që e përdorim një përemër të frikshme. Dhe vim në përfundim se përemëri pyetës që është në funksion të kallëzësorit të kryefjale, sepse edhe fjala me të cilin e kemi zëvendësuar është kallëzësori kryefjales. Pra, këto bubullima armësh janë të frikshme. Ky është kallëzësori kryefjales, sepse i referohet shprejes këto bubullima armësh, edhe quhet kallëzësor sepse plotëson foljen jam. Që hulumtuar në për institute? Ne përdorim, e kthejmë në variantin themelor, pra në fjali dëftorë, në për institute u hulumtua dokumenti, apo duke përdorur pyetjen cila gjë u hulumtua në për institute.
Pra, dokumenti është në rasin e mërore, që i bie se lidhor, paremri pëtës që është kryefjalë e foljes u hulumtuar në për institute. Qëfar thoshin ata për këtë qështje? Nëse e zavënsojmë paremrin pëtës qëfar me cilën gjë, vetë pytja cilën gjë është në rasin kalzore, dhe rasa kalzore është rase kundrinori të drejt, atër vim në përfundim që qëfar është kundrinori drejt. Ne mund të bëjmë edhe formën tjetër, pra mund të zavënsojmë me një emër, ata thoshin të vërtetën për këtë qështje, pra. Në vend të qëfar, përdorim të vërtetën. Funksioni gramatikori për emrit qka? Qka kërkonin djend? Pra, qka është kundrinori drejt? Përdorim njëtin shpjegim që përdorim më sipër. Cilën gjë kërkonin djend? Apo e kthejmë fjalin pyetjen në fjali dëftore, djend kërkonin të vërtetën, librat, poezë, dhe vim në përfundimin e njëjtë se për emri pyetës qka, pra kryen funksionin e kundrinorit të drejt. Qka kërkonin djend? Cilën gjë? Prap kemi qka në funksion të kundrinorit, duke përdorur pyetjen cilën gjë. Pra pyetja cilën gjë e rasës kallëzore dhe rasa kallëzore është rasa kundrinorit të drejt. Qka u kërkuan nga djemt? Qka është në funksionin e kryefjales? E kthejmë në fjalin dëftore, fjalin pyetëse, nga djemt u kërkua e vërteta. E vërteta është në rasë emrore dhe rasa emrore është rasë kryefjales. Pra dhe vim në përfundimin që për emri pyetës qka është kryefjale. Funksioni përcaktor i për emrave pyetës. Qfar veprimtarie ushtroni? Që djalë është agroni? Për emrat pytës qfar dhe për emri pytës i shkurtër që janë pjesë një grupi emror, si kundër e kemi mësuar më përpara, grupi emror formohet nga fjala bazë që është emri, në rastin konkret fjala bazë është veprimtarie, në rastin tjetër që djalë është agroni, fjala bazë është djalë, dhe për çaktori ti që janë për emrat qfar dhe që. Pra, kur për emrat pytës që, qfar shëqëroj një emër, ata gjithnjë dalin në funksion përcaktorit, sepse janë pjesë e grupit emror. Lidhori që. Edhe te lidhori që e përdorim metodën e zëvendësimit. Musafiri që erdhi mbrëmë, unë ta shumë i knaqur. Lidhori që, nëse do të zëvendësonim me i cili, edhe do të nxirrnim përfundimin se i cili është në rasën emrore, atëherë del që lidhori që është kryefjalë e foljes erdhi. Në shembullin e dytë, djaloshi që e ndihmuam, u tregua mirë njohës. Lidhori që është i zëvendësueshëm me përemrin sinonimik të cilin, pra, i cili është në rasën kallëzore, dhe rasa kallëzore është rase kundrinori drejt. Pra, përmes metodës së zëvendësimit të lidhorit që me përemrin sinonimik i cili, ne identifikojmë funksionet gramatikore si gjymtyrë fjalie të lidhorit që. Detyrë shtëpie. Të dashur nxënës, përcaktoni funksionin gramatikor që gjymtyr fjalie të përemrave të lakushëm në fjalit në vijim. Çka e shtiu jonën të reagonte, që me ndonin djend për këtë punë, qëfar dhe primtarie u shtroni ju. Pra përemrat pytës, çka, që qëfar, cilat funksione gramatikore i kryin në fjali. Të dashur nxënës, juroj dëgjim të këndshëm dhe suksese në punën tuaj. Shihemi në njësi të radhës. Thank you.